kokre nga kjo do ta pi tani Mos për tregoj pak. se ta mbyllin live-in për ato, po ha Nutella, eat Nutella. Tani. Po unë kam la dhomët, por sa i lava dhomët. Yeah, la prapë ne, ha Nutella, fam. Prit. Lash Nutellën. This guy's very big, big millionaire. Qa milioner unë? Big millionaire, this guy. He's got two girlfriends going to visit him. Imagine that we struggle to get one girlfriend, he's got two. Show the girlfriends. No way, man. Show nise me njerë. Go on. Po jo se do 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 eksitohen njerëzit pastaj. All right, cool. Tipo, po unë, bro, unë me arrest shtëpie, s'lejoj më asgjë, fam. E një berber që... S'du me kallxu fytyrën se e bllokojnë. Po qysh do i nxjerrësh live, apo do i bësh vesh e maska? Po ta mbyll live-in unë byra zeshta, do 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 filloj punën, nuk rriu me live-in. A mbaj hapur live-in, vëlla. No way, man. No way, man, se filloj çunat pastaj eksitohen. Kam një elektrik me vete unë, mbaj dez, man. Please, bro. No way, man, tani do hajmë Nutella. No way, man, e vodhi nusja këtë Nutellën, sot mezi e ka vjell. E, merja një lojë Gucci-t me rëfshies, mos ta rrafi më vdekshin. o. Ty të lehtë janë i shtri, O, Gucci, vëlla, po unë pas jam- kam o, qenë Gucci. jeta për ty, vëlla. O Gucci, sa u qetha Gucci, po unë e maj vetën o vlla im, unë rrizi bob shive. Si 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 ka dara, kupton, dhe prezencë, prezenca prezencë. Nutella. Ka çun. Mashallah. Snipe çuna, snipe, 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 futja në njëri imi pik snipe. No way man. Alo, I dëgjova nga qentë e lagjes. alo, Më dëgjon? të dëgjoj. Kush janë ato dy goca që ti tregove tani? No way, man. No way, man. His missus just backed him. His girlfriend just caught him cheating. No way, man. Kush janë ato dy goca që ti nxore në live? Po jo, më se janë një dy shoqe që mi sollin njëri, s'kam lidhje me ato. Jo, jo, nuk është e vërtetë gënjen. Po unë ti e di që vetëm ty të dua, unë nuk tradhtoj, unë jam të hongër Nutella tash, s'e shef ti? Të ngec Nutella në fyt. Ë? Të ngec Nutella në fyt. O no no color, respekt. Y ça u bë këtu? Një sekondë jashtë jam të luajtur në lera hat ti. O RK R4 më, respekt o pa blok. E ka lidh shqipen. A si the shpirt si the? Thash të ngec Nutella në fyt. Po pse s'vje çik gjynof, gjynof për mua që thotë ngec Nutella në fytë? Ti më zi ma vodhën Po, këtë Nutella ma solle. Unë nuk ta kam vjedh këtë, unë kam vjedh atë më të madhin. Po vodhe këtë më të madhe, pra po pse tu mu Jo, jo, ai ishte ai ta tas i madh i bardhë ishte. Si si? Unë mora një tas të madh, Isha jo unë këtë. një shoqe të vidhte Nutella, as nuk doja ta vidhte Nutella, vetëm ti këtë dyqan të blinte Nutella. rë. Tani më jep llogari mua kush janë ato dy goca. Po çfarë llogarie t'jap unë tash ato Gucci mi tregoi mua si të si nxorën Gucci tha kam me dy goca Jo. po i pres. No way, man. Jo, jo, ti ja tregove Gucci. Po tash më vje keq tash se unë nuk tradhtoj tash më vje keq, unë s'merrem ato punë, ti e di kush Mos- jam unë. Mos ja fut shpirtin gjynah Gucci, se s'ka faj Gucci. Ti kush janë ato dy goca? Po ku dëgjon kush janë ato? Ti di unë të kisha thonë. Jo, jo, ti je gënjeshtar mashtrus. E na futën sherr o Gucci me rob shtëpie. A sherr ja vlla, man, qa po bëj unë vlla? Po na ndash me gruan kështu, si kena muhabetet mirë kështu valla. Ika vlla, unë ku po provoj të gjej një ti ki vetëm dyqan të më blej Nutella ti e ke të virve Jo, jo. Nutella. Ti ora një të natës, ti me mua mbarove punë. Ajt, natën e mirë, mirupafsh. Jo, mirupafsh. Jo, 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 të lutem. Pa ikë se na ndave ka gruaja, burr, vari leshë, bu. A. Ikë s'ma, Reklam, o bro. ikë s'na rak një gjë këtu mrena, no way man. Po ikë, po i po bëj një reklam no way, man. Po çfarë reklame ja fusësh sajtit në reklam? Nuk ja fut dot sajtit, kjo është Që që bëjnë femra tu o Gucci, 60 mesazhe o Gucci, shifi çik Instagramin amon. O Gucci, afro pak tu, afro pak tu të lutem. No way man, 60 mesazhe vetëm femra. 60 mesazhe vetëm femra, no way man. Problem. Unë jam sheik Zhikoloja. E, o çuna, merrni lojën për kokë të familjes, mos e leni lidha një zhivën këtij se na myti më vdek të familjes. Ba, ba, Dahem ba. të tella. Faleminderit. Thank you so much, guys. Let's push me up on these dailies, guys. Where am I on the dailies? Është ta ndave nga gruaja më rëf shtëpi na prishë punë o Guç. Daily number 24. Let's go for top 10. Jam numër 24 në tërë botën e TikTokut sot. vlla. E, o çuna, lidha e pak zhivën se ja tregojmë. Hajde vemi për numër 10. Top 10. Let's get me top 10 dailies, guys. Everyone like and share. O Guç, Sa do vënë në ato goca? ja rrugës, ja rrugës. Po Si njoni dorez, o çuna, kush ka dorez më vdek shiro. Ku dhe njoni dorezën për kokë familje t'ja lidhim zhivën, ngeli tu na rraf o burr. U s'para bëj lojra, po kur bëj do ta do ta ta ta, ta tërboj TikTokun. E. Ama ty Pastaj do vina janë ato goca, pastaj shpirë do. sheik, man, tërat mira ato. Lepe, ne, man. Unë s'po gjej dot një shoqe vetëm të vejnë dyqan të më blejnë atelo. Alo, Po dëgjon? ha më thuaj. Kush është, kush janë ato që janë rrugës? Po leve do më bëj shaka me Gucci ndje moj seriozisht ti tash je. Bëj shaka më shpirt, bëj shaka. Jo, jo, unë tani do shkruaj Gucci, do i kërkoj llogari. Ç'mund të jetë me shkruaj Gucci më e? Apo do ta fus në luk Do i kokës. kërkoj No, no, no way, man. What, what? Ka thot kjo më Gucci, do No, shkruaj Gucci I'm do good. të llogari. No, this generation's tapped. No way, no, no. Jo, s'ka no wait man këtu. What do you mean s'ka no way? What? E di, janë rrugës. Ore, nu, po bëj shaka me Gucci po të them ore. Shaka është gjysma është e vërtetë. Mos e doli memja, mos. re. Me janë lojën, o çuna, iki është ka ballë ke lojë, ka ballë ke ty, ti aty je. Ti aty. A, kështu e? Okej, okej. Mos u mërzit, të dua shumë. No way, man. Na ka bo zoti rish me Nutella. Në atë punë ka kjo, mu i muhabet ka kjo. Po këto femrat, në, o vlla, fillojnë bëhen xheloze kot, vlla, thot, jam e dashura jote, thot. A sa larg janë ato goca, po? Me ja 20 minuta vinë ato. Pa njerëz, sa Le, ko, sa ko ka, Ashtu sa është live ajo vlla. pa njerëz nga sheiku, sa ko ka sheiku që është duke thënë që kanë 20 minuta ato goca që do vi. Ka edhe kështu, vlla, who you think this is? E, mos u ashtu kur do vinë ato goca se merr telefon ajo prap. Po, na, nuk flas fare, vlla, edhe do rri këtu ene. Po do, do të shkoj ty ajo tash, do thotë a është e vërtetë që sheiku shkon. Lënd, me goca. dëgjoj, se ti nuk do ja nisësh direkt me dyja duke Ja, hënë ja, Nutella. Tani lënd të los unë lojra me bën ndonjë lek me ndonjëherë. Po. Ma ka vjedh nusja në market. Desh, ja, si ça thot njoni, unë e pata live shpar, live-in hap shpar, erdhi njona, edhe një qa me live hap. O çuna hani Nutella shnoshuni. Pini bravo, kënaqeni. Jepni shije jetës. Më të bo reklam bravo si, se s'kem më të marrësh lek. Po unë ato një 20 minuta të jo. Si ça thot kjo o guç, o guç. Do ta fus me lugë mund qatë kokës. Si si ça thot ere? Tregoj unë ato 20 minuta të jo. Po vazhdo. Pa fare, janë xheloze go, janë xheloze go. No, e gjoje, gjoje ça thot ere, do ta fus lugë kokës do të. Janë xheloze gocat, nuk kanë fare vëlla. Pa e se le nome, le nome, i muhabet këti për herë. Ika dha unë të net live tu me Gucci, ti vje thumë jo goca, leshë presh, ti të shef Honda ti, vije fle gjumë. Pa ne nuk lidhem unë në Gucci, por pra ne kam bezdi mu lidhe, por ja fillojnë femrat të shif bëhen xheloze. Ah, mono burr. Je mirë ti që s'merresh me femra valla. Bëj kështu është i, nise pak ata 500 veta që ke aty i thuaj dëgjoj, unë do bëj pak Po kam 1500 për atë punë. 1500 veta që ke i thuaj unë do bëj pak ndalime. Shiko veten bro. Sakrifiko. Po çuna, 10 punë, o çuna, 10 Sakrifiko për dashurinë. ne. A gosh, po ku ka si dashuria valla, femrën e ka krijuar i modhi Zot. O eri, respekt e vlla, futen, futen një raket çuna lidheni zhipin me rëpshi, sa ta hapet erë tresh, erë dyshi. Hajde bobat nga Londra këtu, myteni. Raketojeni me rëpshi. Pak rëndësi ka ku. Thank you. Thank you so much. Yes, for one no. Ore Gucci tha do të sjellja dy goca tha, tash i shkruaj Gucci tani kërkoj llogari Gucci, ta ky tha do të sjellja dy goca tha. Kaq. I ka Gucci, o Gucci ta ngec ty janë të shkruaj ty janë të kërkoj llogari të merr me mua kjo. Ore vlla, ty të lef qenë i shtrim vlla. Po pse çka ka se është nusja ime ti respektoje si nusën ti si motrën tate. Po jo. Mos të ka zënë në tela sonte, është i. Po pse më dha, çfarë lidhje ka? S'ka në gjë të keqe. O çuna, lidheni pak zhive në fund, raket. Do të degjeneroj, mos më thoj mu i kërkoj llogari Gucci. S'ka punë Gucci, o ti, o asnjëri. Mirë Gucci që të tha, po ti pse pranove, ta marrë vesh unë. O ti, a ka mundësi ti ikësh ti s'pas ke punë tjetër që ke smur ti. Ikë shi punët e tua, valla, më lër atë, më lër atë, valla, më dil nga ika ita ime, zhduku. Ikë valla, unë du të rri single, ti më vjen mua më gjithë është i rrodhës kam mbrapa, nuk du fare ikë tash, më lër atë. Ti më ke më ke stresu kokën. Ta disha kështu s'kisha marrë për gru fare, ik, nuk du më fare. Sa vite ke që njiheni? Po ke, kena apo e njoh që të vogël, po jena rrit bashkë. Dhe njoh, kam ja 10 vjet. Kisha unë një gocë që i kisha njoh me vite, bro, flet e ne. Oh, man, e di qa gjuajt si do isha për atëherë. Man, am tuki më vjen se ekrani të rë. Rë, ti përzini like this, se keni problem, rë. Po jo, vlla, unë sa e s'tha në gjë të keqe, më bërtiti mu. Bërtiti mu, tha çan ato gocat, ta kupton, dhe unë ngreta këtu, o çuna, fute një snipe, o çuna, se na myti më mërë shtëpie. E la gocën e botës, po normale vlla, do rrit me mu me me hyn tru mu se thonë trut, pa i ikë vlla. Dhe unë kam nerva unë. Unë s'kam nerva fare, dhe të merrem atë. Ajo ka fut kokën poshtë batanijes aty e rri aty flet poshtë batanijes. Soja ti të shoku që sa të shkruajti fshatare, fshatara të janë dhe pyete njerë nga vjen ti nga Po mali shoku mos ma shaj nusën tjere. Mos u fshatare bish. se unë të lash para një orë. Se gjithë, se gjithë fshatare, gjithë fshatare janë ata, nuk janë qytetare, po kanë zbrit qyteti duket vetë qytetare. Gjithë fshatare për të kanë pas mbjell lopën, anë kanë zbrit poshtë. O Guç, po ku ku rritim fshat rriti? Qa do bëjmë, vlla, rreth shtëpi. Kjo ishte Ha, mos na po si gjynof qartë tash e po çfarë do bëjmë ne? Pse po si gjynof, po ti ti je gjithë e çuna, ke, ke lek pa pa me femra ke sa dushe. Ka femra, vlla, s'kisha Më ro, femra. jo, ke femra ti për kokë të familjes, o s'ka njeri, më ro, po le. Kam futa rreth shtëpi komplet, bro, asgjë. Po mirë, ai rreth shtëpie, po me femra flirton ti flet. Boni, a boni marrëdhënie nga telefoni, valla, si puna i unë për shembull bëj marrëdhënie nga telefoni tani që jam këtu derisa të vin këtu. Ma, më mirë Për bëj një një magazin qytetar. bonor se sa ti futen bisedave me ashtu. Ça bon më mirë se ça? Më mirë marr një magazinë i bie me dorë se sa të futem live me goca këtu. E të bëj ato marrëvënie që thua ti. Po pse alla, di çka kënaqësi e ka, ajo e fërkon ti bie me dorë, e kupton, kënaqesh apo di sa shpejt prishesh, sa A di çka kënaqësi është apo? jo? Po ta provosh një herë, gjithmonë do ta kërkosh, do ta bësh për gjithmonë. Mirë o Guç. Po shi, ja, në një vend vlla që rinim nga 3 vjet as nuk i preknim pjesë private andej poshtë ne vlla kur rinim në rrugë. Si si? Jam rrit në një vend që as nuk guxonim me vajt me prek pjesat private kur rinim biruca, nga 3 vjet, nga 5 vjet. Po pra, jam dakord unë pjesët private vlla, po thash ke femra, unë thash çfarë do ti me femra, s'më intereson fare. Kam Unë bërë fola për veten time vlla, e kupton. E di unë vlla im se dhe unë kam qenë në burger, e kupton, s'ke qenë vetëm ti, po problemi është unë thash ke femra thash, e kupton, mos bë sikur s'ke. Kam, kam qenë vonë teke. Por jo në burg o vlla për jashtë are. Se valla se femrat pëlqejnë si tipa, na kupton kanë 15 qejf. çfarë minuta, bro. Po edhe 5 minuta do vinë ato rrugës se ishte ça goma, do ndru goma. A do vinë me vërtet apo po bën një shorë? Po jo, më rëp shpia se, po jo se po shaka se është ardhur nusja apo. Dhe është ardhur ta ka marrë se pari, ndorta do vi ta fus ka koka. Me hut ka koka. Jo, është Gucci është djalë i mirë më rëp shpia. O Gucci, kë do më shumë nga këto TikTokut? Kush duket do më thonë ma çuni më i mirë? S'e di, bro. Se. Se nuk janë shumë, janë me kokra, nuk janë shumë të shi këtu që futen live, ja 10 15 veta sa janë, 10 10 veta. Fucking sa TikToker. Me kë kalon, me kë kalon më mirë për shembull, kush duket djali më i mirë? I don't know, man. Asnjë për mua, po ty. Mu më dukesh djalë i mirë ti valla, ku di gjë, mu më hec muhabeti me ty. Varet e ne. Varet. Por me kë kalon mirë them, ua, me ne goca, me ne çuna, futesh live me goca. Ha? Jo. E, po e pe si të kishte bo tag ai shoku im aty. Je, postove po e hoq. E, hoqa se nuk i e hodha vonë, pra ne. E postova hoqa se e kishte hedha ai, e kupton dhe kur hedha i para ikën atij dhe ime nuk ikën.